Einxhel dhe Dagz shkëmbejnë puthjen e parë. Mbrëmjen e djeshme, Einxhel është mërzitur pasi nuk ka kuptuar arsyen sepse Dagz nuk ka lejuar motrën e tij të flasë për të. E ndonë se sot, në mëngjes, teksa Einxhel ishte në gjumë, Dagz i është afruar ku edhe i ka dhënë puthjen e parë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Me sa duket, tani sapo u krijua edhe çifti i tretë në Big Brother VIP, të shpresojmë që ky çift të jetë i vërtetë dhe të ketë vetëm gjërat pozitive në marrëdhënien e tyre. Thank you.